Senior Resident Director, and wanted to just thank all of you for being here. We're deeply honored to be joined by President Osmani, Prime Minister Kurti, Deputy Prime Minister Rijepi. We are honored to be with the party leaders as well, Mr. Lumir Abdejiku, Ramesh Haradinaj, I believe Mr. Krasniki is on his way, he'll be shortly. It's a deep honor to be joined by Ambassador Hovner from the US, Ambassador Bowman from Canada, USAID Mission Director Zaina Zalahi, and Week of Women alumni, representatives of civil society and the international community. Thank you so much for being here. This session marks our first decade of për mbështetjen për këtë iniciativë gjatë këtyre viteve, ashtu edhe për këtë konferencë fillestare. Jam shumë falënderuese që kjo konferencë fillestare është organizuar Universitetit Osmani dhe ju falenderoj shumë për mbështetjen e fortë. Sepse java e Gruas është që të mbledhë gratë, që të diskutojnë, identifikojnë dhe të gjejnë rrugë, ashtu që gratë të gjejnë vendin e barabartë në të tani. We try and assist men and women in holding their representatives. The Week of Women journey has been a remarkable one. Every year more women learn about and discuss the issues that matter. Today, the Week of Women has become the biggest cross-party, multi-ethnic dialogue platform. Një platformë dialogu multietnike dhe shumë e gjerë në Kosovë. With leading political officials and elected officials. Po ashtu edhe me zyrtarët. Gratë nuk mund të pendisin gratë nuk mund të bëjnë pa gratë. MPs and local councils, at least 18 have become ministers, deputy ministers, and senior government Po ashtu edhe këshilltare të larta të qeverisë. Dhe demokracia do të ndodhë vetëm kur gratë dhe burrat will exchange views. Po ashtu edhe grupet interetnike jemi
institucionet qeveritare Thank you dhe all ambasadat në very Prishtinë. much for that Ju support. falenderoj shumë për këtë mbështetje. And this year's Dhe kickoff conference, we're kjo particularly konferenca grateful to the fillestare Embassy of ju Canada, to ambasadën Croatia e and Kanadës Kosovo, with në Kroaci, Kosovë, Ambassador Bauer, it's a pleasure përfaqësuesi to have you here again with us, as ambasadori well që as e kemi këtu UN me ne, Women. po ashtu edhe And thank you for sharing the më ju goals of the falenderoj League për of Women, ndarjen e particularly the goal qëllimeve of gender gjatë equality javës së in gruas Kosovo. dhe çështjeve të And finally, let me barazisë thank gjinore në Kosovë. President Në fund Osmani më lejoni ta for her falenderoj personal presidenten support for this Osmani kickoff për conference. mbështetjen e And saj I now personale invite për you to give konferencën remarks fillestare. to the groups. Thank you so much. Ju falemnderit shumë. Shumë të nderuar të pranishëm, i nderuar Zoti Kryeministër Kurti, e nderuara zëvendës kryeministre, të nderuar kryetarë të partive politike, përfaqësues të organizatave ndërkombëtare, i nderuar ambasador Havenier, ambasador Bowman, ambasadore Soderberg, të nderuar kryetarë të komunave, deputete dhe deputet, përfaqësues të shoqërisë civile dhe të gjithë ju pjesëmarrës. I gëzohem kësaj dite dhe bashkimit të forcave me NDI dhe të gjithë ju për të organizuar konferencën e fillimit të edicionit të sivjetëm të Javës së Gruas. Më kujtohet qysh fillimi i organizimit të Javës së Gruas, e iniciuar nga shumë e nderuara ish sekretarja e shtetit Zonja Albright, bashkë me grupin e grave të deputetëve të kuvendit të Kosovës, dhe që nga atëherë Java e Gruas është një prej aktiviteteve që më ka përcjellur përgjatë një pjesë të madhe të karrierës sime politike. Po atë sa jam munduar unë të ndaj nga jeta dhe përvoja ime politike, me pjesëmarrëset në edicion pas edicioni, po kaq shumë kam mësuar e jam pasuruar nëpërmjet përvojave, historive e përjetimeve të grave dhe vajzave e pjesëmarrësve të tjerë që kanë qenë pjesë e Javës së Gruas. E përbashkëta e këtyre përjetimeve, mësimeve e shkëmbimit të përvojave tona, na shpihet te një konkludim. Ajo është që demokracia kur nuk është një projekt i përfunduar. Ajo që e dim sigurisht është që demokracia është në nivelin më i lartë i organizimit të mirëfillt, të barabartë, dinjitoz e gjithëpërfshirës politik, social e ekonomik. Por e dim po kaq mirë që kjo mund të arrihet vetëm nëpërmjet bashkëpunimit, koordinimit, komunikimit e investimit të vazhdueshëm në rritjen e nivelit të demokracisë, ruajtjes, promovimit dhe përhapjes së saj. Në mars të vitit 2021, në takimin e Komisionit të Kombeve të Bashkuara për statusin e grave, zëvendës presidentja amerikane Kamala Harris tha: "Statusi i gruas në shoqëri tregon statusin e demokracisë. Statusi i demokracisë gjithashtu varet rrënjësisht nga fuqizimi i grave. Jo vetëm sepse përjashtimi i grave nga vendimarrja është një indikator i një demokracie me të meta, por edhe sepse pjesëmarrja e grave e forcon demokracinë. Dhe nuk ka se si të thuhej më mirë e më qartë. Demokracia mund të quhet vërtet demokracia mirëfillt vetëm atëherë kur secili zë dëgjohet, kur askush nuk lihet pas, kur individ e grupeve të caktuara të shoqërisë nuk përjashtohen, kur të gjithë luajmë e veprojmë në terren të barabartë, e kur gratë dhe burrat janë vërtet të barabartë. Vetëm një demokraci gjithëpërfshirëse është realisht një demokraci e qëndrueshme. E që t'ja dalësh në këtë drejtim, atëherë duhet vërtet të besosh. Por as të besuarit nuk mjafton në vetvete nëse nuk punohet me zell e me ngulm në këtë drejtim. Prandaj jam e lumtur të jem sot këtu, sepse e di që secili prej jush jo vetëm se besoni, por edhe punoni çdo ditë, secili në mënyrën e vet në këtë drejtim. Të përfaqësosh Republikën e Kosovës në samitin për demokraci ishte realisht një detyrë e lehtë, sepse përfaqësoja një ndër demokracitë më dinamike në Evropë. Por dua të sqaroj më njëherë se jam plotësisht e vetëdijshme se pavarësisht shenjave të qarta të progresit, ne kemi ende shumë punë për të bërë, për të përmirësuar nivelin e demokracisë në vendin tonë. Por,
kur je përfaqësuese një vendi me popull kaq paqedashës dhe promovues të demokracisë, puna drejt përmbushjes së zotimeve të bëra bëhet realisht shumë e lehtë dhe më e përballueshme. Gratë dhe vajzat nuk janë vetëm ajo pjesa tjetër e shoqërisë. Ato janë vetë shoqëria. Gratë dhe vajzat kanë dëshmuar kaq shpesh e kaq sistematikisht që ato e bartin realisht barrën e zhvillimit ekonomik, të sfidave sociale, të paragjykimeve në politikë, të padrejtësive në tregun e punës, të pabarazive në ndarjen e pasurisë, të diskriminive të dyfishta brenda grupeve e komuniteteve të caktuara shoqërore e çdo gjë tjetër. Por, gratë dhe vajzat po kaq shpesh kanë dëshmuar që gjithnjë ja dalin. E kur nuk u jepet mundësia për të shprehur shqetësimin, kërkesat apo mendimet e tyre, ato asnjëherë nuk dorëzohen. Do të ketë gjithnjë një zë që do të flasë për to, do të ketë gjithnjë një karrik shtesë që mund të shtohet rreth tavolinës, e do të ketë gjithnjë një forum tjetër ku ato do ta gjejnë mënyrën që të shprehen. E përderisa barazia gjinore nuk shihet si proces i natyrshëm, por gjithnjë si një përpjekje shtesë, gratë dhe vajzat s'do të rreshtin së përdoruri çdo mjet e hapësirë për të shprehur qëndrimet e tyre. Këtë ua kërkoj edhe të gjitha juve sot, por edhe të gjithë djemve e burrave që janë sot prezent. Bëhuni edhe ju mundësia e munguar për gratë dhe vajzat për t'ju siguruar atyre pjesëmarrjen e drejtë të barabartë në shoqërinë tonë, në proceset vendimarrëse e në projektet zhvillimore. Besoj se dëshmit flasin vetë, por do ta them sërish këtu. Kur e përjashtojmë gjysmën e njerëzimit nga gjenerimi i ideve, i mendimeve, i vendimeve, ne humbasim rastin për një botë, një shoqëri dhe një demokraci me potencial transformues. E fatkeqësisht, ajo që është më shqetësuese është fakti se përjashtimi i grupeve të caktuara të shoqërisë, e në veçanti i grave dhe vajzave, shpesh nuk ndodh qëllimisht apo për arsye keqdashëse. Shpesh herë shoqëria bie shpesh në kurthin e diskriminimit si pasojë e mungesës së të dhënave që prezantojnë dimensionin gjinor, si pasojë e mungesës së storieve të promovuara e të publikuara të vajzave dhe grave, si pasojë e mungesës së prezencës së tyre në kanale programe televizive. Pra me një fjalë vjen si pasojë e mos tregimit të historisë së grave dhe të vajzave nëpërmjet të dhënave dhe tregimeve. Andaj po kaq sa janë të rëndësishme ngjarjet si Java e Gruas, ku ne i ndajmë historitë dhe përvojën tonë dhe të atyre që punojnë krah për krah me ne, duke shpresuar që sadopak të inspirojnë vajza dhe gra të tjera të na bashkangjiten në këtë rrugtim, po kaq e rëndësishme është mbledhja, gjenerimi e publikimi të dhënave gjinore për të garantuar barazinë dhe gjithëpërfshirjen. Kjo sfidë nuk është vetëm e jona, por fitoren mund ta fillojmë ta korrim gradualisht e ditë pas dite, duke filluar nga familjet tona, vendet e punës, lagjet në të cilat banojmë, qytetet në të cilat punojmë e kështu me radhë. Demokracia ka nevojë për besim në të, po aq shumë sa ka nevojë për rregulla, për ligje e për politika, e të cilat do të mund të jenë të drejta vetëm kur ka të dhëna, rrjedhimisht statistika të ndara edhe për burrat edhe për gratë, si dhe për komunitetet e ndryshme në shoqëri. Andaj sot, përveç apelit për punën e përditshme, për të sfiduar mendsinë përmes të shprehurit dhe shkrimit, apeloj po kaq shumë që të gjitha këto të bëhen duke u bazuar në shifra dhe të dhëna të dokumentuara. Demokracia ka nevojë për të dhëna gjinore, sepse vetëm në mënyrë të tillë ka gjasa të vërteta të bëhet vërtet demokraci gjithëpërfshirëse. Të dashura vajza dhe gra të nderuar të pranishëm, nuk mund të mbaj një fjalim para jush sot e mos të ndërlidhe me atë se çfarë po ngjan në Ukrainë. Zhvillimet aktuale në Evropë po dëshmojnë se demokracia është vazhdimisht e rrezikuar. Zhvillimet aktuale në Evropë po dëshmojnë po ashtu se apetitet e armiqve të demokracisë nuk njohin kufi dhe se kanë fare problem ta sfidojnë demokracinë në mënyrë aktive. Për ta, demokracia dhe përhapja e saj janë rreziku i drejt për drejt i mendësive dhe politikës së tyre autokrate, ekspansive, imperialiste e hegemoniste. Kosova dhe populli ynë i ka ende të freskëta kujtimet e luftës dhe sot zemrat tona rrahin fort
përballë ekraneve televizive e telefonave, gjersa shohim imazhet që vijnë nga qytetet e vendet e ndryshme në Ukrainë. Sikurse edhe në çdo luftë tjetër, ato që më së shumti i vuajnë pasojat janë gratë dhe fëmijët. Andaj sot, përderisa flasim për rëndësinë dhe punën që mund ta bëjmë së bashku për ruajtjen dhe promovimin e demokracisë në Kosovë, duhet po ashtu të rikujtojmë gjithnjë se vlerat demokratike dhe vendet demokratike do të triumfojnë vetëm kur në thelb të punës sonë qëndron bashkëpunimi, bashkërendimi dhe koordinimi. Po aq sa është e rëndësishme gjithëpërfshirja brenda kufive të një shteti për mbrojtjen e demokracisë, po kaq është jetike integrimi, fuzionimi dhe koordinimi i veprimeve përtej kufive tonë, pra me partnerët tonë, në mënyrë që të garantojmë dhe mbrojmë demokracinë në çdo cep të Evropës dhe të botës. Vajza e gra të dashura, shumë nga ju tashmë e keni të qartë shijen e përfshirjes në politikë. E di që jo çdo herë ka qenë e lehtë. E di po ashtu se për disa nga ju që ende nuk e keni filluar këtë rrugtim, hezitimet për angazhim aktiv mund të jenë ende të shumta. Por mos harroni se një gur i larguar nga ju, nga rruga, është një gur më pak për ato vajzat e gra që do të vinë pas jush. Po ashtu, një dorëzim shtes nga cila do nga ju, është një motiv më pak për ato që do të vinë pas jush. Prandaj se cila e kemi barën që ta bëjmë ndryshimin për të garantuar gjithëpërfshirjen. Por po kaq kemi nevojë për secilin burr dhe djalë në këtë dhomë e përtej kësaj dhome, në shtëpi, në punë e kudo tjetër. Jo se nuk ja dalim vetë, por sepse së bashku ja dalim shumë më mirë. Demokracia ka nevojë për gjithëpërfshirje, e kjo ka nevojë për besim, për vizion dhe për guxim. E di që të gjitha këto elemente janë në këtë dhomë sot, por për të diskutuar akoma më shumë se si mund t'i shndrojmë këto veti e fuqi në vepra e në ndryshim, me padurim pres që të përfshihem në një bashkëbisedim me ju. Pastor Bowman, distinguished guests, participants, I am truly honored to be here with you today. Thank you, Nancy, for that kind introduction. I wish I could live up to about half of what you described to me, but nonetheless, I appreciate the compliments. And I appreciate the recognition of the role the United States and our partners have played in this ongoing project. Let there be no question, let there be no doubt of our commitment to Kosovo, which is a sovereign independent state, and with strong leaders that are responsible for governing its state and ensuring that the right choices are made to protect the people and interests of Kosovo. I think it would be inappropriate to deliver my remarks without pausing, as much as I want to talk about a week of women, as President Osmani did as well, to just say a couple of words about the context we're in. It is impossible, I think, for anyone who cares about the issues associated with Week of Women and the rights and the roles we need to play in ensuring that all elements of society are represented, to not take note of what is going on right now between Russia and Ukraine. Let me be clear, the view of the United States of America, which is Russia's unjustified and unprovoked attack
deserves complete condemnation, that we stand in full solidarity with the people of Ukraine. And let me also say, as the ambassador of the United States to Kosovo, how much we appreciate not just the government, but very much the government and the position it's taken in support of those positions, but also the people of Kosovo. You know what it's like to suffer. You know what it's like to experience unexpected and unprovoked violence. You know what it's like to expect and hope for a response from the international community. So I just want to, on behalf of the United States, thank you for that and acknowledge what is going on. I also want to say one other thing before I turn to my prepared remarks. I've just come, literally in the car, from the airport, where today 150 Afghan evacuees, some of whom left last August, some of whom were present when terrorists blew themselves up, killing others, including 13 American service members, were seeking freedom, seeking to escape, and ended up here. I want to thank and acknowledge the people of Kosovo and the government of Kosovo for their support and hospitality in facilitating that. Today we celebrated, Interior Minister Svechna and I had a chance to talk to all 150 people who were about to board an aircraft and begin new lives in the United States. And again, Kosovo's generosity and Kosovo's sympathy, Kosovo's acknowledgement of the role it can play in supporting others who are suffering came out. The only term I can use is loud and clear. We are grateful. The United States is grateful to all of you. Now let me turn to my remarks. We're proud of our long partnership with NDI, and we're proud of our partnership with people, men and women of Kosovo, in advancing gender equality and access to opportunities in Kosovo. I'm delighted to be here to speak at this year's Week of Women event because the theme of this event, why inclusive democracy matters, is one that resonates strongly with me and is one that is a priority for the United States government. I believe strongly, as does President Osmani very clearly from her remarks, that the full participation of women in public life is fundamental to building and sustaining a vibrant and inclusive democracy. We all have a moral responsibility to champion diversity and inclusion wherever we can and however we can. We celebrate the impressive progress that Kosovo has made to further the number of women leaders during this 10th anniversary of the Week of Women. I know that many of you in this audience are to be thanked for that progress. I know that we're joined by some of Kosovo's strongest advocates, dedicated activists, and steadfast supporters of women's rights and political leadership. And let me make one other point. We benefit from the presence of the President of the Republic, the Prime Minister of the Republic, who will be joining in panel discussion, the leaders of all of the main opposition parties in the Parliament, equally committed to this theme and this principle. I wish the United States could do so well. So 2 years ago, NDI created this Week of Women program as a platform to empower local women leaders with skills to assume greater leadership positions. Since then, close to 900 people have been trained in public speaking, constituent outreach, election campaign implementation, and more. Week of Women alumni have gone on to play integral roles throughout Kosovo in political parties, media, civil society. More than 100 alumni have run for office, 18 at least, I hope more, have been elected to public office, and I know there's more to come. When we look around, we can see evidence of the changing face of politics. We're encouraged by the election of Kosovo's second female president, the appointment of 2 female deputy prime ministers, the appointment of women for 1/3 of the positions in the current cabinet, and chairing 8 out of 14 parliamentary committees. In the local elections in 2001, we saw more than 60% of women elected without reliance on a quota. That's impressive. And we're starting to see more women candidates for mayoral positions, heading their party lists, elected to key local level leadership positions. In the United States, the Center for American Women in Politics report that women currently make up 27% of our Congress, 18% of our governors, 31% of our state legislatures, 25% of our mayors. That's an achievement, but it is far, far from sufficient. There's a lot of work to be done. On corporate boards, governmental councils, and political parties, it is not hard to still imagine and at times even see a table of decision makers that is still predominantly men. We see it all the time. It's so ordinary for men to drastically outnumber women that frankly we often don't even notice. We become numb to this problem of the underrepresentation of women. Women are over half the population of all of our countries,
yet they're too often not at the table when important decisions are discussed or when important decisions are made. With such disproportionate representation, that means that men are not only forming consensus on final decisions, they're also having an outsized influence on which decisions to discuss in the first place. I brought a few visual aids. I'm a visual learner. Many of you have probably seen this photograph. It is from this year's Munich Security Conference. This is a gathering of CEO leaders at the Munich Security Conference to talk about the key issues on the agenda. I think the picture speaks for itself. This is February 2022. This kind of imbalance is out of step with the values of contemporary society. When women are not present to assist in identifying, developing, and making decisions, it's too often the case that key inputs are missed, and ultimately problems are not solved for the whole of society. On the other hand, when we review decisions that were reached with equal representation and participation of women in diverse communities, we see a policy-making process that mirrors the population more closely, and more importantly, that represents the interests and concerns of a much greater range of citizens. More perspectives be part of the discourse. It creates greater inclusion and
their place in leadership roles and overcome whatever barriers exist to women's meaningful political participation. I would note, and I can say the same thing about the United States of America, so this